Në shkollën fillore Sejt Nejdeni krijuan kushte të reja për ngritjen e nivelit të procesit edukativ arsimor. Në këtë institucion shkollor, ku mësimin e ndjekin afër 700 nxënës, dy projekte që realizohen nga Agjensioni Zviceran për Zhvillim dhe AI USAID-it bën që shkolla nënvjeçare Sejt Nejdeni të kompletohet me mjete ndihmëse mësimore si dhe të rinovohet tërësisht sistemi i kaldajës. Edhe pse jemi në kohën e pushimeve verore, autoritetet drejtuese të kësaj shkolle angazhimin e kanë përqendruar tek sanimi dhe pajisja me mjete mësimore që fillimi i vitit të ri shkollor të gjeje sa më të përgatitur. Për këtë rast, drejtori shkollës fillore Sejt Nejdeni Pëllum Frangu shprehet. Këto dy projekte mund të them që janë shumë të rëndësishme dhe të njerësie të veçantë, posaçme për shkollën tonë. Gjithsesi, realizimi i projektit të furnizimit të shkollës tonë me mjete mësimore, didaktike dhe me literaturë shkollore mundëson që në të ardhmen nxënësit të zhvillojnë një mësim kualitativ modern dhe mund të them në hap me kohën. Ky projekt natyrisht do të ndikojë edhe në rritjen e suksesit dhe rezultateve të nxënësve gjatë procesit mësimor. Këta dy projekte kapin shumë rreth 60.000 euro, duke mos llogaritur këtu mjetet e dënuara nga komuna e Dibrës dhe vet Nikoqiri, por duhet shtuar se për komunën e Dibrës është ndezur drita jeshile që të realizojë projekte të ngjashme edhe për vitin e ardhshëm.